Përshëndetje nxënës të dashur, unë jam Alice Syla, mësimdhënëse e lëndës gjuhë dhe letërsi Shqipi. Sot kemi vendosur që të mësojmë për përcaktorin dhe klasifikimin e përcaktorit. Rezultatet e pritura për lëndë dalon përcaktorin nga gjymtyrë tjera në fjali dhe identifikon mjetet gjusore me të cilat shprehet përcaktori. Tu kemi paraqitur pamjen e liçenit Pogradecit për të argumentuar fjalin e cila shkruan më poshtë. Liçeni Pogradecit ka një bukuri prallore. Në këtë fjali kemi dy grupe emrore. Kemi Liçeni Pogradecit dhe një bukuri prallore. Në rastin e parë, i Pogradecit është përcaktori i emrit liçen, kurse në rastin e dytë kemi bi emrin prallore i cili e përcakton emrin bukuri. Pastaj kemi qyteti i lashtë i Beratit daton që para kohës së bronzit. Edhe këtu si që sheni, pjesa hiezuar i lashtë dhe së bronzit janë dy fjalë, njëra është emër, njëra është mbiemër. Qyteti i lashtë, fjala i lashtë, që është një mbiemër e përcakton emrin qytet, ndërsa në rastin tjetër, së bronzit është një emër në rastin gjinore i cili e përcakton emrin kohës. Ai shtrihet buruz lumit Osum, gjithashtu kemi një përcaktor, vetëm se këtu kemi të bëjmë me një emër të përveçshëm, siç është fjala e Osum. Qyteti vjetër është i vendosur mbi shpatin e gjerë të Kodrës. Kemi shembullin e radhës, gjithashtu kemi dy grupe emrore, qyteti i vjetër ku përcaktor është i vjetër, dhe kemi mbi shpatin e pjerë të Kodrës përcaktorin e radhës, i cili e përcakton fjallën shpatin. Dy pjestë, si kur bashk bisedojnë me njëra tjetërën, tu kemi gjithashtu një përcaktor, për kësa here përcaktorin e kemi të shprehur me numrorin 2. Që e përcakton fjallën pjesët. Tu i kemi të paraqiturat të gjitha grupet emrore, të cilat i patëm në shembuj ton, pra qyteti i Pogradecit, i Pogradecit vrejt që një është një emër, dërsa emri bërthom është emër. Këtu kemi një grupë emror, emër plus emër. Pastaj kemi kohës së bronzit, gjithashtu kemi emër plus emër, përcaktori është së bronzit, dy pjesë kemi numëror plus emër, qyteti i vjetër është emër plus mbiemër, qyteti i lashtë është emër plus mbiemër, lumi Osum gjithashtu emër plus emër, dërsa në shembullin e radhës kemi e pjerë të Kodrës, ku kemi emër mbiemër dhe prap emër, dhe numëror emër plus për emër në rastin e tretë. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se përcaktori mbrena grupit emëror mund të jetë një emër tjetër, mund të jetë një mbiemër, mund të jetë një për emër gjithmonë, të pas parasysh që e përcakton emrin bërthom. Pra, ato ishin shembuj të cilët tregojnë funksionin që e ka përcaktori. Dhe përcaktori ka funksionin të përcaktoj emrin bërthom. Ato pra e sqarojnë, e saksojnë dhe e përcaktojnë emrin në këtë rast. Pra, varen drejt për prej ti, duke u përshtatur në ras në të cilën shfaqet emrin. Po të hiqet njëri për këtyre emrave nga struktura, përcaktori nuk ka kuptim të vetëm. Pa emrin që përcakton, prandaj bëjnë pjesë në gjymtyrë e dyta, sepse kemi parasysh që gjymtyrët e para janë kryefjala edhe kallëzuesi. Përcaktorët pra shprehen me emër mbi emër, numëror, për emra, apo ndonjëherë edhe me ndaj folje. Emri në rasën gjinore është gjithmonë në funksion të përcaktorit, si shupa dhe në shembujt e si përshënuar. Përcaktori në fjali e përcakton një emër ose gjymtyrë emrore duke të reguar cilësi të gjymtyrës që përcakton. Për shembull, në fjali a i zakonisht të përgjigjet pyetjeve që ose i e kujt. I e kujt sepse thamë si rasa më përshtatshme është rasa gjinore. Kujt apo sa? Për shembull, çplan paske. Në këtë rast është për emri pyetës që. Që më vonë, kur t'i mësojmë llojet e përcaktorit, do të kuptojmë se çfarë funksioni ka. Pastaj kemi shpata e Skënderbeut. Shpata e kujt? E Skënderbeut, pra. I përgjigjet pyetjes i e kujt. Dhe kemi dy lule i mbolla. Sa lule i mbolle? Dy. Dhe nëse e marëm si grup emror dy lule, mrena këti grupit emror, përcaktori është dy, sepse e përcakton
numrin. Varsisht nga lidhja sintaksore, në të cilën lidhet përcaktori me emrin, kemi disa lloje të përcaktorit. Kemi përcaktorin me përshtatje, kemi përcaktorin me drejtim, kemi përcaktorin me bashkim, dhe kemi ndajshtimin i cili edhe ai është një lloj i veçantë i përcaktorit, të cilët do t'i mësojmë në ditët në vijim. Të dashur nxënës, detyrë shtëpie në fletore pune faqe 66 të punohet ushtrimi 1 edhe 2. Ju faleminderit për vëmendje, miropafshim.